e ngritur lartësinë e duhur për të bërë opozitë dhe është alternativa e vetme e ardhjes pushtet. Faleminderit. Faleminderit zoti Baçi, ju lutem mos ja humbni kaq shpejt vlerën vulës ende pa bërë 24 orë, sepse për atë luftuat midis jush 3 vjet. Po pikërisht pra, pikërisht. Pikërisht që mos dëgjojmë të njëjtat gjëra që i kundër drejtohen kuvendit për Zorast. Vijojmë diskutimet. Zonja, po patjetër sepse ju drejtove drejtuese së seancës zoti Boçi. Kështu që patjetër që do marrësh përgjigjet. Lutem ulu edhe ruaj etikën, se siri un nuk ju marr juve leje. Dakord? Dakord. Kështu që uluni në vend. Zoti Leskaj ka fjalën. 10 minuta dhe ju zoti Leskaj. Një falënderim për ju po. Jo, nëse do vazhdo, jo, e nderuar.